Aristela Leka mbetet një ndër vajzat më të ëmbla dhe më të bukura të showbizit shqiptar. Ajo është mjaft e dashur dhe sigurisht një ndër vajzat më të komentuara të momentit. Aristela ka marrë pjesë në videoklipin e fundit të Mevlit në... Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këngën e ti, Helem, ku ishte protagonistja kryesore. Në një Ask Me Question që Aristela ka zhvilluar së fundmi në Instagramin e saj, ka qënë bombarduar me shumë pyetje. Një ndër to ka qënë, çfarë keni bërë këtë ditë? Kam dëgjuar me Vlanin, përgjigjet Aristela, me foton e saj ku ka etiketuar Mevlin, dhe ai më pas e ka ripostuar foton e saj me këngën e ti. Duke që marrëdhënia mes dyshes është mjaft e ngushtë ku ata kanë ende shoqëri të mirë me njëri tjetrin.